Moderatorja bukuroshe Kiara Tito ka ndarë me ndjekësit disa foto të reja plot dashuri dhe harmoni familjare, ku shfaqet së bashku me bashkëshortin e saj, fenomenin shkodran Luiz Ejlli dhe vajzën e tyre të vogël, Luna Mari. Në imazhe shihet se familja e njohur shqiptare ka zgjeruar anëtarësinë e shtëpisë, duke prezantuar dy zogj shumëngjyrësh që tashmë janë bërë pjesë e përditshmërisë së tyre. Kiara ka zgjedhur ta shoqërojë postimin me një mbishkrim të ëmbël dhe plot humor, Njihuni me Lulu Luki, anëtarët më të rinj dhe më të zhurmshëm të familjes. Dhe po te fotoja e fundit, Luna që sapo kuptoi se papagajt fluturojnë vërtet dhe nuk po qeshte më. Në foto, familja shfaqet e buzëqeshur dhe e lumtur, ndërsa vogëlushja Luna Mari duket e mahnitur teksa vështron zogjtë që lëvizin plot ngjyra brenda kafazit. Kiara dhe Luizi, të veshur thjesht e me një harmoni që reflekton dashuri, duken të lumtur dhe të përkushtuar në rolin e prindërve. Ky moment i përditshëm, i kapur në dritën e një mëngjesi të ngrohtë, përcjell një ndjesi paqeje dhe dashurie të vërtetë familjare. Pas publikimit, fotot kanë marrë mijëra pëlqime dhe komente nga ndjekësit, të cilët nuk kanë ngurruar të shprehin adhurimin e tyre për këtë familje që është kthyer në simbol të dashurisë dhe pozitivitetit. Shumë prej tyre kanë komentuar se çdo imazh i Kiarës, Luizit dhe Lunës përcjell një energji të veçantë që i bën njerëzit të buzëqeshin, ndërsa të tjerë kanë komplimentuar mënyrën se si çifti arrin ta ruajë thjeshtësinë dhe ngrohtësinë edhe në kulmin e famës. Në fund, ajo që e bën këtë postim edhe më të veçantë është fakti që përmes një momenti të thjeshtë, si adoptimi i dy zogjve të vegjël, familja Ejlli tregon edhe njëherë se lumturia qëndron tek detajet e vogla. Për Kiarën dhe Luizin, këto momente të vogla janë ato që ndërtojnë kujtime të mëdha, dhe çdo foto e tyre është një kujtesë e bukur se dashuria dhe harmonia janë thesaret më të çmuara që mund të ketë një familje. Ky moment i ëmbël familjar ka prekur shumë ndjekës, të cilët kanë shpërthyer me komente plot dashuri për çiftin dhe vogëlushen e tyre. Shumë prej tyre kanë theksuar se Kiara, Luizi dhe Luna përçojnë një energji të ngrohtë dhe pozitive, duke dhënë shembullin e një familjeje të bashkuar dhe të lumtur. Ata shfaqen gjithmonë natyralë, pa filtra, duke treguar anën e tyre më të sinqertë e njerëzore.